është shfaqur për herë të parë për spektatorin kryeqytetas në Kinema Millennium 2, filmi dokumentar Drama Paçrami. Në këtë film, personazhi kryesor është politikani dhe dramaturgu Fatil Paçrami, njeriu i cili mbjetoi për vite me radhë nga regjimi komunist dhe vuajtjet e tij. E veçanta e këtij dokumentari është se Fadili, tashmë 84 vjeçar, shikonte me kujdes duke përjetuar thellë jetën e tij. Namika Jazi, i cili është regjizori i këtij filmi dokumentar, e mendon si një gjetje personazhin e Fadilit, madje ndihet i lumtur që ai është gjallë për të parë këtë film dokumentar. Ideja për të bërë filmin për Paçramin ishte një ide që ishte brenda meje, me kuptimin që në moshën 15 vjeçare, unë atëherë një adoleshent, ne i përjetuam ato ndryshimet e të mërshme që ndodhen në të gjithë atë që quheshte bota jonë aso kohë, që ishte ndryshimi, problemi liberalizmit, i revizionizmit që quhet goditjet e grupit armiqësor në art e tjerë tjerë, dhe një nga figurat kryesore që u lançua duke u goditur aso kohë ishte sigurisht dhe Paçrami bashkë me Todi Lubojin. Mendimi që ky personazh kaq kompleks me një krimtari të jashtëzakonshëm ishte ende gjallë, unë ngacmonte vazhdimisht dhe përfundimisht u mundësua që të fillojë puna vjet në prill. Me skenar të Petrit Rukës, publiku kryeqytetas ka mundur të njohë jetën e Fadil Paçramit, të shohë nëpërmjet tij njeriu përparimtar i cili la studimet në Itali për të qëndruar dhe punuar për atë dheun e tij. Ky film është pritur mjaft ngrohtë nga spektatori në sallë.